për shkak situatës krijuar, sigurisht shqiptarët e Kosovës kanë qenë të kënaqur për me zgjedh dikon e kanë zgjedh Albinin. He. Nuk e ka, këna folun e ti për Albinin, kur e ka rëzu, këmë thot, këto vendime. A do të bëhet asociacioni, profesor, shkurtimisht? Unë e ta, këmë thot, dhe herë për përsëriti, ata që kanë nënshkru, marveshje në dërkomtare që uhet, o nënshkru me palin, me prezence në dikuj tjetër, e këta ka bëthaci në Bruxelles, nuk ka, sa unë di, mund të bërë këtë një termet tjetër që i zhdu krejt. Kërbet Albini s'pja le, po, thot që po dhe jo, kam. Po tha që ka në shkru. Nesër nëse shkru në Albini këtë që po thuti i ka dhe tukë, nuk mund me ardhë kryministri tjetër me thot jo, se Albini ta ka dhe. Nuk ka lidhe me thashin kjo. Unë përdu me thot me institucioni që është kryetari i qeverisë të Kosovës, nëse e ka në shkru, Albini mund ta prolongon, mund ta shtyn këtë afat, mund të nesër s'është Albini, po sa unë kuptoj në këto marrëdhënie ndërkombëtare që këmë dhe provim në Ljubljan, ki kujdes, jo vetëm në nënshkrimi, së është pyetja tani kjo e ohrit, o nënshkru, së nënshkru, nëse ka prezencë publika të dhe ki dëshmitar, ajo numërohet e nënshkrume. Prandej, marveshja e nënshkru në Bruxelles, nga zotit tha që unë nuk e dija do të realizon Albini, anë dikush tjetër, do të më bo se këta të hujtë kanë kohë. Nëse se bo se vjetë mas 10 vite, mas 20 vite. Po, bo qare sa? Qëfar asociacioni mund të flasëm, por një asociacion i nënshkruar në Bruxelles do të më bo. Do të më bo dhe mendoj që se nëse marveshën ndërkomtare, ose marveshje unë e ti, nuk zbatohen atëherë nuk është në regull. Nëse unë e ty të premtoj që do vi këtu, unë jëmë këtu. Du më dhonë në këtë nivel. Se ka... Që të mire këmë se serë, ka thonë ka... Ka dhe principër në këto marveshje, jo norma njërzore, ndërkomtare, prandej as Albini, as unë, as kërkosh nuk mund të qetë norma tjera. Nuk jënë shkru e ligjet ndërkombëtare për Albinit, as prej Amerikë, jënë ka ndodhë për ekspertëve. Dhe prandej këtu në Balkan, jënë amësu, hajtë se e në shkruje këto, kohëna kanë kaluë. Edhe unë e di tri ka bëj këta. Kjo vështë është komprimitim për shtetë. Kur jemi te Albin Kurti, ty e me Albinin paka shumë ju lidhni në diçka shumë rëndësishme. Baca Adem Demoqi. Pa, absolutisht. Kum digju Baca Adem Demoqi, jo që më ka lidhë me Albinin mund, po e kum njotë shumë atëj, përse kum qenë herën e parë në një konferencë në Greqi, në Selanik, ato e kum taku Albin Kurtin parën herë, dhe kur pa të foli, pa të lo pa fjallë gjithë. Albini? Albini, absolutisht. Edhe, a edhe kum digju këto prallat e ashtë Albini me UQK, na kundra UQK, sa a ka, ashtë antarë,